Bashkëpunëtor të një jete, miq, kolegë dhe dashamirës, përcollën mes lotëve aktoren e mirënjohur Valentina Caci, e cila u shua në moshën 83 vjeçare. Ku kemi kohë të rimë në mëjtë keqen, po? E di si shpuna ti, Olga? Më dërgoja vajat të të themë se i vide turp të ta thosht e vetë. Turp nga unë? E? Shemoj dhe. Marton qupën që të ati, Olga. Dhe i ka shkrepur që t'i bëj një palper dhe nga dora jote. Për kontributin që dha në skenën korçare dhe jo vetëm, me një karrierë të gjatë artistike, e cila i dha titullin artiste e merituar, në hollin e teatrit Andon Zako Çajupi u mbajtën homazhe, ku aktore së mirënjohur ju dha lamtumira e fundit. Po i japim lamtumirën e fundit një aktore e të mrekullueshme të teatrit të Korçës, por edhe një qytetare të denjë të Korçës. Ka qenë një grua e rrallë në kuptimin e miqësisë, të humorit të saj, të optimizmit me të cilin na frymëzonte në punët tona. Aktore si Valentina Caci dhe plejada e aktoreve të tjera femra sidomos i kanë dhënë jo vetëm teatrit të Korçës një emër, por krejt qytetit të Korçës një dritë të madhe emancipimi. Me rolet dhe personazhet e spikatur, luajtur me talent dhe mjeshtri të rrallë në teatr dhe kinema, Valentina Caci fitoi simpatinë dhe u duartrokit nga shumë breza, duke lënë pas një trashëgimi të vyer. Valka është një nga ato që ka vendosur në krimin e teatrit profesionist. Me të vërtet është humbje për skenën korçare, sepse është një nga të fundit që kishe mbetur. Rolet e saj nuk do të harrohen. Një aktore me vlera të spikatura që dinte të interpretonte në mënyrë të thjeshtë, në mënyrë konkrete. Aktoreja e mirënjohur Valentina Caci interpretoi shumë role, ndër të cilat nuk do të harrohen ato në filmat Zonja nga qyteti, Vëllezër dhe Shok, Kur çel dashuria apo Me hapin e shokëve. E kapën me njerëz të shkeli këmbajote këtu. E po njamur ashtu. E mirë të mirë.